Gramsci mbetet një nga bashkitë më të varfra në qark. Numri familjeve që e kanë pamundur të ndërtojnë ose blenë një banesë është në rritje. Pikërisht për t'i ardhur në ndihmë këtij targeti bashkia e Gramshit, në bashkëpunim me Entin Kombëtar të Banesave, ka ndërtuar një banesë sociale, ku tashmë prej kohësh ka nisur sistemimi i familjeve. Drejtoria e shërbimeve publike në Gramsh Lojna Zogu bën me dije se përzgjedhja e familjeve është bërë me vendim të Këshillit Bashkiak të qytetit, pas aplikimit të kryefamiliarve. Sipas taj, prioritet kanë marrë familjet më në vështirësi. Këshilli Bashkiak Gramsh ka miratuar një sistem pikëzimi për përzgjedhjen e këtyre familjeve që kanë aplikuar për të përfituar një banesë me kosto të ulët te pallati që si për përmendur, edhe në bazë gjithë këtij kriteri pikëzimit është bërë përzgjedhja e këtyre familjeve dhe në gjitha kriteret e nevojshme. Për familjet banandar. Po, aktualisht familjet kanë filluar të banojnë në pallatin e ndërtuar nga Enti Kombëtar i Banesave. Vetëm një banesë sociale është ndërtuar në Gramsh, por ajo nuk i përgjigjet nevojave të komunitetit. Por drejtori e shërbimeve publike thotë se aktualisht nuk kanë një projekt të afërt për të ndërtuar një tjetër banesë sociale. Një projekt konkret nuk ka, por punimet e bashkisë Gramsh vazhdojnë dhe i kanë synime për të tilla projekte për të nxitur dhe për të përkrahur shtresat në nevojë, duke ditur se edhe kërkesat e qytetarëve janë të larta dhe normalisht është një ndihmë mjaft e madhe që bashkia mund t'ju japë atyre. Banesa sociale janë aplikuar dhe në bashki të tjera të qarkut. Ato janë strehesa për familjet në nevojë.